Përshëndetje, unë jam Eri, specialist në fushën e biznesit, me fokus në konsulencë dhe coaching. Jo të hequr nga një pasion i fortë për suksesin dhe rritjen financiare. Formula ime është e thjesht dhe e drejt për drejt. Bashk, neve ulemi dhe shkruajmë, apo diskutojmë, apo skicojmë strategjin ideale për biznesin tëndë. Me atë staf që ke, me ato burimi që ke, dhe me këto mundësi që ke. E dyta, implementimin e saj, duke siguruar një tranzicion të qetë dhe sistematik. E tretë, monitorojmë progresin sipas një skeduli të përcaktuar. Përshëndetje, unë jam Elis Sharka, jetoj në Milano dhe jam CEO i kompanisë Technicos RL. Për sa i përket kthimit nga investimi ROI, vetëm për këtë investim që un kam bërë, ka qenë brenda 3 muajsh të parë 150%. Le të ndërtojmë bashkë një rrugëtim ku çdo sfidë është një mundësi për rritje. Dhe çdo arritje shënon fillimin për një kapitull të ri.